Kullar? Ku është Afrimi? Ha? O kullar? Që kisha s'po foli. O kullar, Afrimi ku është, o majmon? Që ka mëre? Ja. Që, qysh më mund që të sumë? O, këta s'pengi ka s'dajo, kja s'kur gjo mëre? A din qa? Ja atë shpirtin edhe këti edhe mu edhe Venerës edhe krejte, peqoj për anej. Ja, s'pirtin zoja Venerë me bujt, ne. Kame, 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 kame. Si, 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 si. Qyre mëre si pule kamionit? Qyre bosh, zotin. Qyre, qyre. Ja, na, ja. Ka shku për ufla, kësha pin. Qyre, qyre, s'ka signal, qyre. Op. Qysh me ja kthy signalin? Alo, alo. O arsimtarë, më duke, po qysh me ja kthy signalin? S'ka signal. S'ka qysh ja kthen. Ky zhapin ka flajt, e ka marrë gjumi, Afrimi o çu para tij, ky dozën me veti, që i kallzu Afrim, cërclatëm, e ka cërcllat, bllok, bllok në, që të thonë? Ku, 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 e qysh, qysh me zhblloku arsimtar, që mi po tash? Ja, në, se në zhbllokon këta, duhet të komëson. Shpia janë një shpi temeli, kur do me bo shpi, duhet temel të fort me bo. Por zoti mos janë nis, mo lojë po shpirtin e Venerës, mo, folëm shqip, mos janë nis me rrotlla me sëne, mo se ma lujtë trunin, mo. Shpirt të Venerës nuk po bëj rrotlla në hat. Seriozisht po të thom, në hat, secili prej këtyne, ka diçka të veçantë aty, secili kur aty vishtos një hallkë zinxhiri. E tash, kur ti bashkon këto hallkat e zinxhirit, Ti bon zinxhir, apo më kupton, po duhet me jap shkollë në atë, se pa shkollë s'ka kurrgjë. Mo bre se si në shkollë bre, mo bre se ma lujtë trunin, kjo punë ly. Ja i ki, ja s'i ki topat. Po, po, veç topat i ka edhe kali, po është veç kali në atë, e kur i ki topat i ki edhe met, atëherë je funksional për shumë sene. Po, po, po të kuptoj, po kalin pse është inës? Po pse qa po, jo më falë kali. Ky as kali se lopë, ke mushë, ke bu grasht lopëve me këta, me këto, me bahi shoferin, me kejt, ma që firme. E qa me bu, qa me bu, qa hajde fal që ty po ta lo, hajde të zgjidhe, qa me bu, hajde? Qa me bu, me i marrë, ka dalë dale, me i gdhend, atin, me punu me ta, me, me i bu njerëz, me jap guxim, edhe me i gjujt në akcion, apo të dela, po. apo të pare, po. apo të akcion, po. apo të ploqka. Po. E atër duhet me punu me këta, edhe besën po ta jepi, unë e kom i bo njerëz këta. Edhe një besë e ki që ko me ta bo jetën si në spoj njeri. Gjakusi, shtatë të femna për edhe ato ketë ladinka, pe din ti. Edhe aty me asi balonat fëmijëve. S'ki me shpërthy balonat. S'ki me nirë ta s'dim ne. Vitin e rimit e zbere ko me ta bo. Goja më jorë po të qatë që këtë kuhra, kuhra ma bukën e mishë. Po thu ke në rregull është, a? Po, zame, këti që mi bu? Këti s'ki që i bën, ndaj trupi vetë me pas goje ke shoqe, që që bo si mi vjerë du brekë që ky me në felë, gjëre. E, si zë këqyre. Haj lup, haj lup. Kullar, kullar, këshërëm, këshërëm, këshërëm kullar. Kur të kthillësh, e pasron këtu janë krejt. Apo nin, a je të marrë vesh? Nona na e kin shpe. Qysh me marrë vesh më ta? Ngom, që e ki nonën shpe, dy herë e bë me sy. Që nuk e kin shpe veç një herë. Tha huna të zëmë. Bile diçka me vytë o burë. Po, po shkojnë. Ku? Po shkoj te Venera. A si po, që re kështë dhe me të, atë shkoj të këqyri, në është aty, e të vitë kalë. Jo, s'po shko ti, po shkoj unë. Jo, seriozisht, shkoj të Jo, mos u lodh, jo, se mos serioz. A s'te be, s'ke me rruje këtë hajma? Po rruje be shnetën, rruje shnetën, po shkoj unë Po shkon, Po, po, hajt, po shkoj. A si, hej, po një të fala. Po dhe po, han. E me gjime ta lijet shëplak, po të punojnë ka pak të zgjidhe, ha? E gjujt pit pashtit kanë. Po zgjona, vetë këgjë se bje që është dhe psh, psh, psh. A mundeni me më tregu pse ke vendimi bash në fabrikën e apetitit për me bo intervistën? Po, si jo, do t'ju tregoj me gjithë dëshirë, veç pak. Alo? Po, Maria. Po. Veç jam në një intervistë tash, për momentin, po që uh, mirret asistenti me këto punë, të lutna. Me të myshteri. Produktin e mirë, kur e ki qështu, krejt kanë dëshirë ta kenë. Vazhdo të lutna. Po, ë, qysh ke pyetja, pse ke vendimi për me bo intervistën këtu në fabrikën e. Fabrikën apetitit. Këtu është dëshira se unë e du shumë çdo produkt të apetitit. Mhm. Dhe unë kur isha i vogël thoja, ah, si të kem shumë para t'i blej gjithçka me suxhuk, me prshut, me gjithçka të apetitit. Mm -hmm. Po ja, që sot i kam gjitha. Faleminderit. E, e, e zoja, kush jo. është? Femna. Ah, femna. M'i ka çelë sytë, më ka rahatu, më ka bo shpi. Ah, oh, sa mirë. Shef, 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 shef. No, shef. Po, shef. Shef, shef. Kamionat i kena ngarku me, mhm. me mish, me suxhuk, me mish mhm. derri, me, me të në me mhm. jo, me me mish në pika, edhe m'u kënaq shqiptarët tu hongër. Në rregull, Sadri. Faleminderit shumë për këtë informata, vazhdo. Shef, a ka mundësi, bre, veç një orë, bre, me shku. Po, be, Sadri, shtash, ku do me shku? Një orë, kom po. Në rregull, Sadri, vazhdo gjysë ore je i lirë. Shef, faleminderit ty, Jo, s'ka faleminderit gjë. grusë parë, S'ka gjë, faleminderit lutna. grusë dytë, S'ka gjë. faleminderit këtë familje. Sadri, mos e tepro, Sadri, hec, s'ka gjë, baju. Fal. E, a do t'ju tregoj se ku do ta bëj darsmën përrallore? Po, pse jo? Këtu. Në këtë fabrikë, sepse dëshira ime është ta bëj këtu, për arsye se në një sallë dasmash normale nuk mund t'i ftoj gjitha lopët. Mhm. Po në këtë fabrikë i kam lopët këtu, ua qes nga një gotë tamël dhe i ftoj njerëzit dhe do të bëj darsmë me zonjën time. Sa mirë. Fal, fal. Nehat, çka tu bo ti qëtu Nehat? Shef, më fal, po i lava, i kreha, i pastrova, i e pa ushqim, po ka ndodhë diçka e keqe. Është detyra jote, Nehat, për që këtë paguhesh, fol çka ka ndodhë. A muj privat, bre? Nehat, do me mu bo vepra e 200, fol çka ki? Më ka nikë. Kush? Barusha dhe Larusha, shoqet e ngushta. Nehat, hajgare me këtë sen s'ka, është e vërtet. E vërtet është shef. Nehat, shtuku se ta u si për shumë të shtuku, Nehat. Jene lirë, po të me shku edhe jo. Hajt, shtu! Hajde të mija, ma të mira të katone. Hajde të mija, me ma të mira të katone. O natë ka me të hangër si për e shull që me ke hup të dyja me natë. Që haluc? O natë, Që prej gjumit? O ëndërr ka në më kona. Pse më rëzot, më rëzot më lavë dhe pak me shiu që këtë luks. Që se një ka thirrë babu, haj. Prit, veç pak të marrë frymë se kam kur qitë. Hajde, ta marrë frymë. Hajde. Hajde, që... Që ka bën? Flladiti. Mu flladit? Veç edhe mu flladit më ka mjetë. Po qa ki bre qa, qa? Po ku a ky dredhoni i Venerës? Ku është? Po ku e di unë ku, diku Kush me dit? Qe, qe, qëre, qëre. O, qëre bre, o, qëre bre majmunin laj be, qa mi bo mra, me mytë. Kop zoologjik, lush, në kop zoologjik me qu, qa me i bo me mytë ju, se ka punë me ta. Po jo, ki punë te? Jo bashk. A një bashk, Jo. jena, qa është? Hajde, o, pule kamionit. Hajt, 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 hajde. Hej, hajt. Guess who's back? Po, Qa bone, babo? qa bone? Heqë më atë në rrezë qure aty, shpejt, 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 shpejt. Hala ki ftyrë ti me m'dalë për para mua? Babo, a po sheh qito? Që ky, babo, që ky më ka sha, që ky shpiuni më ka lidh, që ky shpiuni ka me të kill ju, mama. Paka, ku po shkon tash? Hajde, kille. Maj qëto, babo. Let's go! E preka! Aj! Aj, që mos në besë në Mos u përzi! Hej, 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 hej. Çoj, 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 çoj! Nali, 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 nali. Jo vetë s'pi nali, be, babo. Ç'është ka lidhën Po nali, be, se shumë e ro, shumë të ro Po kqyre, kqyre, ro. Po qysh s'muj me kqyr? S'mund me kqyre, ç'është vrove njerën? E pra, unë ndryshe, babo, a kjo është Çka je bre të thot? No, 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 no. No, no. Ai killa babo? Po po e vrave. Has këtu, has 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 has. Hajde. Shto, shto, dë, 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 dë. Që kjo e rreme? Si qika ka 6 vjet, që kjo e rreme? Çka është kjo e rreme? A kur se një reja? Ha majmuna? Deri kur mi u mësu? Edhe që shmo reja? Një ashtu plak. Babo, le të ma hinë kese ma i ri është. Të të nisi pari. Një ashtu. Okej, I'm ready, babo. Po, ka dole, merr hez mirë, që kur të pucit me pucit fort. Po. Hajde. E një, kthej. Qashtu, kthej, kthej, kthej. Ata hili e lë, që shpja le! Mos ja le! Ka kthej! Ba dy herë me një vend, lypja fytyrën, veç ly, qashtu, fytyrën, fytyrën lypja! Çoj, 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 çoj! Çoj! Nali, be, nali, babo, nali! Hey, hey, hey! Shu! Bro, shu, mare, shu. Shu, u kry, u kry. U kry, bravo, bravo, bravo. Bravo, u kry. Qashtu. Qashtu, një dosh më repi fillimet. Jo për floksh ashtu. Bravo. Hajde nëpër vena, nëpër vena, nëpër vena. Hec, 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 hec. Gënë mirë që ju them. Sot është një temë shumë e rëndësishme. Dhe dua t'ju them. Vazhdo arsimtar. Bukur. Ngoni, ju zojtë e qurës. Një plak, shumë pleq, dukuri gramatikore, fonetike. Një bardak, shumë bardeq, një papak, shumë papeq. Që kjo papeq e mirë. A po të pëlqen? Allah, Allah. Kështu që ngoni, ju zojtë e qurës nuk ju kena mbledh na që jeni as të meqëm, e as të fort. Po me emën Zotit, prej qëti saj kopeje të qurave, kena me nxjerr ma të mirën. Kena me jo shfrytzu krejt potencialin. Që, që ja, potencialin, ja, ja, që që pindro llafet arsimtar. Po, po, që, që o potenciali, a folëm ndryshe, pse pindro llafet o arsimtar. O, babo, o, babo, ve, me na fal pak, me na fal pak, pa ja këtu, pa ja këtu, pa ja këtu, babo, ngom. Potenciali i bjen që ata të mirë të njerin pos diçka që e ko me ja nxjerr, apo merr vesh. Ja, s'po marr vesh. Babo, a din ajo shaja kineze që është yin yang, a që është ajo që një shaj e zezë me të bardhë, që në bardhën është një pikë e zezë, e në të bardhën është një e në bardhën një pikë e zezë, e në bardhën një pikë e zezë. A po merr vesh? Ja, që tash ma ma përzive krejt, vallahi. O, babo. Shpjego ma be ndryshe. Që po ta shpjegoj pak ti e bujqësi e merr portokollin. Po. E prem për gjys, edhe shtrydh. I del. Ai del ai ciku i mirë, Longi. longu, po. Po, qato me- me pi. E qato edhe me pi, edhe këta kena me shtrydh dhe t'ja nxjerrim si longu qatë mirin. Sa ajo i bjen potencial që e ka njeri. Hajde tash ka dole, po ta lo ty et. Atëherë, kështu. Arsimtari doshte me thonë. Kena mu mësu me bu një jetë në presion. Pa u çkullav. Që don me thonë, ma, nuk ka me menu me një kokë. Nuk ka me menu me një kokë. Mira, ty të puthje, ty së të vi. Të lutem, koncentro. Po. Kështu që ju keni mu mësu me rrnu bashk, mu pshurr bashk, mu çkullav bashk, me menu bashk, me vepru bashk, si thuprat e Skënderbeut bashk, kur t'jeni bashk, se ju then kërkush, kur jeni njo ka njo, ju then gjithkush. A morët vesh, prej sotit keni me mësu gjuhën e komunikimit, prej sotit keni me mësu, jo keni me mësu vetë, që ky ka me mësu gjuhën e rrugës. Pa jep gote, kimikat po, fletoret po. Hajde, koncentrim maksimal. Qysh thot, apo kupton? Une, Hajde. shumë easy, apo kupton, i bjen do you understand. Nuk ka qashtu, majmun. Apo kupton thot, a u merr vesh. Bare, përsëri te? Po, arsimtari shef, a po kupton thuhet, apo merr vesh. Jo, s'o qashtu, se nuk pe thu, a u merr vesh. A u merr vesh? Bravo, ta hahet zemër. Të lutem nuk thuhet, thuhet, shpion? A, a ka mundësi? Ja, s'thuhet ashtu, të lutem thuhet, lojë s'kom mos ma presh. Shkojmë te tjetra, shuj, jush. Këqyre qatë tipin, reqke i toqin, iki këse policia, kjat kjat së dojt. A jeni tu i shkru? Kapja kuletën qati, kjo shumë me rëndësi. Pakja i toqit luketën. A jeni tu i shënu? Bravo. Tash i kam edhe tjerat, po jem lodh pak. Qufshije tabelën. Prov, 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 Hajde. prov, prov. Zog, Sorry to bother, po sa jom i koncentrum, a bon veç edhe një herë me më tregu për çka jena tu pregadit? Po, na kryesisht jena tu përgatit për fli. Qysh pjeket flija. Domethonë, dora po shkon holl. Ja qet njëherë brumin. A dhe si trekonsh ashtu, fa fa fa, me njëherë ja qet harshin, mazën, kajmakin. E qet përmi saçin, dej sa të pjeket. Qysh më për çka, qysh më për çka, për hajni, për plaç, për me të myt ty krejt, a çka me të bërë ty? Për projekte, për projekte, për projekte të mëdhaja, të rona, apo merr vesh, ma but, ma but. Qysh ma but, s'po marrin vesh o burrë. Marrin vesh, ka dale, tash, përveç komunikimit, duhet me mësu edhe qysh me i bo ballë presionit. A me donë që cigare? Shu, pak shtë. A, a e gati? Ata, ata, bëj që shtë me ta qitë pozitën, a e ki ma mirë, ha? Qështu, Qysh e ki me ramje? Qështu, qështu, ramje të lirë, ramje të lirë, ramje të lirë. Haj. Mirë. Bahri, pse? O, çka pse? Qysh çka pse? O, s'pe di. Qa s'pe din? O, s'jam tu marrë vesh. Qa s'je tu marrë vesh? O, nuk e di, kur Qa gjo. nuk din? O, kur gjo. Qa kur gjo? O, pro- Fal. O, profesor. Fal, qa profesor? O, shef, po. Qa, qysh? Shef. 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 O, qa ashtu? Shef, shef. Qa ashtu? Shef. Në Romë, shkoj. Jo. Qa ashtu? Mirë. Vazhdojmë. Hiç be s'pe di, a kam të mosht me pluma, jo, ha? O, babo, me... Po po provoj që të. Hajde, na u pjekë, u pjekë. Ha? O, o, babo, mo të lutna, bre, të lutna, mo, mo se tani ma lëshon legeni e prostata, kej tani, mo. Qysh dhe, dhe, a dhe të lutna, a? Po, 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 të lutna, po. Upshor, upshor. Jo, më pshur. Jo, më pshur, jo. Qa, qa, qa. Po, mos kaj. Qa, lojst kom, mos ma prish. Qa ashtu, a për zhe? Po mësot, ka dal dale! Bravo, bravo, Bete, bravo. o, hek mo, babo, po të lutna, po. Garis one. Gati, da. Kuller, Fol. kuller, O, mami bre. kuller. O, folo Ku prof. je, kuller? Folo prof se po Ku je, kuller? Ku je, Ja, kuller? ja prof që tash s'po Kuller, të nimo. dorën poshtë. Ja, kuller, po s'po ku je? të nimo. Ku je? O, A, o, s'po ni. Miro, s'po ni, qashtu, ma? bravo, Ha? miro, bravo. Bravo, bravo, bravo. Kalova. I mirë, i mirë. Qësoj, a, po i hinte, a po i hiu ne? Ella pi, jo, në kuf kisme. Hajde, për ashtu. Ojshe? Ore kja, Ojshe? ore kja, Ojshe. ore kja. Bravo, ta hoat zemër, a? Ajshe, ku ke ti, moj, Ajshe? Se shë ka gja verë shëdhurën. Mira, a? Të që bron me. Me të pjek do së gjë këta apetitit. Edhe të përshut. E mi thonë pjek e mirën s'kar, qpësh, qpësh, edhe bukën. A me den mi acit ata ynyrën që e që. A ciku, O, cikun kështu me buk, me tja. Me roqna. Vang. a më shpa. Po mere bre mere arsim por, mere se më të ranove. E hej bre ma shpejt! E do kip të kuqe. Kuk, kuk, kuk. Do smisa me hudën. Ma shpejt more, hej! Hajde tash me një dorë! E moj të ranove, bre. Pa pas po marrin vesh vallahi, pa diçka po duhet mi u bë. Që? E po thëm, a dhe me te pjek mirë, do kajmak me t'ja qit, a dhe të shreqet atë farë lëngu. A ku hudra të reja, alo? Po qysh s'ka të reja. Hajde more bo! Ej, so u bu. Pa njollat pas batero vore që porositu. O, jo, bre, jo ceku, bo këta mëre që po shtyn minuta. Ha, prit. 25 të ku ka bu. Po sa shumë, mëre? Jo pas se së shumë. Ha? Jo, pa çfarë. Hajde, hajde! Forco, forco. Hajde, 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 djem, se nuk ka forca në muskuj dorës as të komës. Muskuli më i fort është truni. Kur don truni, dora punon vetë. E kishim hongër edhe të trup. Ka, ka, një që shumë ka, morë, mollja, komën me i kun. Po i ty për s'pedive, kush më në të Ja, hu, a di që edhe këty në që tash trut, ja u kisha hongër, që ashtu mollë që më ka morë. Veç edhe me pas të hup. Po të uskana, a vesh atelin, me ja mojt vesh dhe ka. Po edhe atelin e kanë të këput. Hajde, hajde! Hajde. A jem gati. Ars... Flat po, mirë po. A një mirë, puna ma e ronë me laps, statistikat. Po dhe po. Kullar, mo be jeta me, mo, mo zemra me, mo. Po kom qef me të kursuj, po mo. Mo e gjim, qashtë, mo e mirë alti, po, qashtë. Hm. Kafe po qatë la? Jo, po që Mo mësove e me bre mirë, majt. mo e, mo e zemra, qështë mo e? Kusht. Ojshe? Bravo. Ta ho atë zemër. Maje bre mirë, maje be, maje. Po, po. Maje se du mi u çu poshtë krejtve. Hajde. I pari gjun shpiune. Shpiuni, a? Po, shkruaj shpiune. Hajde. Po, që me njëherë, babo. Hajde. E gjujta, babo. O, babo! O, babo! Ani o babo. O kungull, kungull. O zokqure. Po, po, Jo bukfalisht, jo me gjujnë. Shajn, shajn, ta, A, shajn. ta, ta. Po, po, që me njëherë. Që me njëherë. Jo, Hajde. jo. Hajde mo! Gjuj! Do më Do më jap e myti, ma bo halal pse Mo, po mo, po mo, mo, myti. nani. Shpejt, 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 shpejt. Shpejt, shpejt, 800 metra me i fyrim. Shpejt! Ojshe? Hajde të lutem ka dal dale. Ojsha? Një market. Wow! Çu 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 çu. çu. A u thua bre? Hë, shuta e Tajlandës, heu. Ja, e veç a buri bre. Veç plisën kryme a qitë, Bravo, halal. ta hongsha atë gojë, po menej atë zemër. Bahre? Ka ku Po, që shef. janë gojën, babo, mos u Hajde. shelf, më. O, shef, unë më Baria. qëm me proshka kam gjujt. A, a do të provoj me proshkë, ndrejt. Hajde, del, del që po të provojnë trup tonin. Po jo, Del. mo, shef, mo, shef. Gjuj dhe copa. Of. Qa ka bëni? Asë një se rruke. Ja kë po na bëj ka veç shpenzime, që të në minus? Vari, po e vesh pak? A, shef. Kthe mu vesh pak, kthe mu vesh, kthe, kthe. Qa është? Hajde. A je vëdol të ja? Doshta me rrugë. Qa do shte be Le, me rrugë, le, qa hajde do se shte provaj, me e rrugë provaj, ti? e provaj. Le, hajde, mirë. Kuller, ec. Hajde. I'm ready to shoot, Bravo. motherfuckers! Qa është? Hajde. I come hajde. from the street! Bravo! Ne pa! Ne mos e po të vënë su poshtë! Motherfuckers! Kuller! Ue! Ue, plagos! Po shef, po në të ruj. Oj, rrek më mëre! E plagosin një! Ka më ka bre, ta di bre! Qa po? ja? Ku mëre? O, jo, jo, veç gërqi më kapi pak. Gërqi. Bujtë, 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 maj, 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 maj. Kërka bre nuk jeni? Përveç ojshës. Sakt. Qyre, për mos me thonë edhe unë si babo kërkas jeni, po thon ka vend për përmirësime. Ama, sot, për me pa rezultatin e sotit, e keni një mision. Qka u bo, qka u bo ti? Po shef, po me veç 5 minuta pauzë, di që është mirë të të më dalë. Po a e nive qka tha arzimtari mërë burë? Që tharës, Ku jeti? qëtu? Sot është misioni i mani, misioni i radhës o manipulimi. Po, ma, ja, ja, so, ma, manipuli, ku, me manipulimi, pa pse pe po introllove pe hera e dy që jetu ma bo arzimtar që shto? Tranove, be, babo më tranove, dhe ti si me konë shpanjoll mos me ditë shqip në unë një kosha. Po qa është? Që që qa u manipulimi, plynë herë që të ishim në mahol me folirot, me i mutit gjinën, apo më kupton? Dallavergji. Po dallavergji dhe? Qashtu thuje? Po qashtu e thon, po kush ka gjysh për dallavere han 10 vjet për manipulim se kishte intelektual, apo më vesh e ngushton 2 vjet. Unë e di, po këta se Po di. këta se din se a morët vesh? Po, e, Që të fal, që të manipulimin, e, e, falni, e, këtë dallaverin, që të punë e bëj mas miri unë. Ti ky që trenier, ti që kesh ishën kërklan, e bën ti mas mirë. Po që, që, py- pyete kullerin, kuller, tregoj qysh e kom bo. Yes, Hajde. he's good in manipulation, yes. Më ka marrë, më ka lidh. You Hey, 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 motherfucker. hey, hey! Unë që Ej, koncentrohu, koncentrohu, koncentrohu bre, koncentrohu bre një herë për gjithmonë bre. Ngoni mirë. Sot keni mundon dy grupe. Grupi i parë, Kuller, ti me shpiunin. Marikjat, ti me mu, Me kon? Barin, E që ashtu, ani me mu. edhe shkoni në shehër pa asnjë cent. Ktheni në çajtore me 200 euro. Çka bëni? Qysh ja bëni? A i vjedhni, a i pjellni, a bëni dallavere? Kujt për atë sen nuk i hyn. Hiq bre, hiq. Ky është problemi i ju. Sakt. A u morën vesh? Mos ta them unë 100 herë. Po, Mos u nxej, edhe ngoni mirë që po ju thon. Ngoni mirë që po ju thon. Që ky mision është ma i rëndësishmi. Me bu vakime dështu në qitë mision, dështoni edhe me jetu. A u morën vesh? Nuk merr një frymë, mo. Po, po. Kështu që ky mision kallzon sa jeni të shpërdhit edhe çfarë perspektive keni. A jetoni, a s'jetoni? Ç'është është? A e pim ka i çaj burr. Vakti është. Hajt. Sukses. Sukses. Edhe ty suksese. Faleminderit. Dal dale. Po pak, hajde. Ka dole be veç pak pushoj sa shku këto prit. Po dhe s'di be unë me vjedhë, kur s'kom vjedhë, kur gjo hiq. Unë i di, ec! Ti qka s'kish që di, to ti. Hajde gjem. Suksese. Shif më. Hajde, shimi. Te, te baza. Te baza. Hajde. Suksese. Arsh faqe bardh, bari. Faleminderit, dhe jo. Hajde. Hajde, mos u tutnu. Ja. Hajde. Kuller, kuller, nalu. Kuller. Pasha një zot, pasha zotin e madh, Afrimi më ka shti me lidhë se unë s'kom dasht. A, a, a ma bon halal? Okej, ai halal ju. Okej. Shumë faleminderit. A, a bomi shok tash? Qysh po menon shok? Po, që dora pajtimit? Dora pajtimit? Qyre ça m'ke bo? Ku është sheja? Qyre? Ani de kuller, zgate dorën, bomi shok, hajde harroj. Jo, okej, njerë veç qështu, mandej, nëse më pëlqen atër bomi shok, okej? Ani, a jemi shok? Hajde ta shkojmë vjedhim. Hajde, okej. Hajde, hajde. Se, unë s'kom dasht, po Afrimi. Hajde more çka po pret. Shuj se që që shto e kom pa në filma. Që shto duhet. Po, mos më jep stres edhe ti. Shuj shta se unë kur s'kom bo plaçkë është hera e parë. Shko se, duj që ti paret. Po, shumë kollaj e ti lishka që ti parët, se keve ti li bombona ti. Ha, hajde, shko. Ha, që është a shkoj. Hajde. Hajde, bari. Se je ma i forti. Zhek, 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 shumë. Ha? Shumë, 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 shumë. Zhek, po, pa punë, marum krejt. S'po di njeri çka me bo. As në dete s'më po shkojmë. Po, ti një me a du me shku në Shëngjin? Jo, a? S'ki faj, s'ki faj, të kuptoj, të kuptoj, me një penzion t'ja me ble barna, me ble boka, me shku në dete, s'ki faj. Me le bash, për që s'po di qysh me ta thonë, është, a më s'ki janë 100 euro me më nimu? Jo, jo, javën tjetër, unë me një herë në fund t'javës t'i kthej, bile as javën tjetër nuk e prit. O, pa, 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 ja të kuptoj, ja të kuptoj, s'ki faj, penzionist. Han, ani, pas, më fal që pengova, hajt, shif më. Tangall ishte. Hiq, as një cent e kontrollova, hiq, badihava. S'kam. E veç jena tu lodhë. Hajt. Qy shkojmë që tërkon? Lem. A mi jap 800 euro. Çka i thave? Çka i thave? Pash, zotin, çka i thave? Çka i thave? Si ma shpejt, si të bapë, si ma shpejt. Ama i thumë, i thumë që bashki kena bo. I thumë që bashki kena bo, jo veç ti. Pash, zotin, ka dhëmë çka i thave. Se për një shoqni të mirë, është besimi. Stop, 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 stop. Hajde koncentroj, jena te vendi ngjarjes, hajde du të mi bo paret, le shoqni një herë. Okej. Që? So, unë po menoj që ata që atje. Qysh fëmi po don me grabita? Pse më qa ka? Hajde sa pare kanë këta? Fëmijët e pasanikëve janë. I njohën e këta. Lom, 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 lom me pare janë. Plus është shumë easy. Hmm? Kullera je i sigurt që mund me funksionu që ky plan. A din qa? Let me do it. Loser. U tutka. Veç këqyr. Hey guys, qa bot? Hajde një pak. Që... Qa ka? A ka naj futballa? Jo, a? Jo, a? 6, 7. A din qa? Kjo plaçk! Plaçko! Mora mos kesh ti ti qiti 100 euro dhe ti qiti 100 euro, hajde ma shpejt! Ma shpejt sa nuk e kum nxjerr kisën, okej? Qiti mora mos kesh një, a dini kush jam une, hej! Jo! Jo! Andi? And one? Babo? A keni një? Qa jeni të bu? O, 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 ka doli, o, ka doli, o, Lavdim, o, lavdim, mos e gomedimi do shta ajo i bjen shumë e O, truma. Luan, që më rekse për mu, ej! O, Qa, more kësaj për ty une. o, a shkun, a shkun se unë alën dhimtat. Shkun, shkun, shkun. Mo, thojsha bre, mos me fmi se të zën haki i tyne, mos e të zën gjynohi të zën. Po, ku mi gjetë ato 200 euro? Po i kom une o kollar 200 euro. Qysh më rejki te, s'ke kallxuar në veç hongre që tek palidhja? Po ti s'm ke pyet kollar, ti më pyet që unë po të tregojsha, s'm ke pyet. Sa ato 200 euro mi pa t'jep afrimi që të pa ta lidh atë natë, të kujtohet. Qu pra shkojmë veç hej? A din qa? A bon mi, mi thonë ti babës kishe na bashkë, i kena plaçki këto pare, ha? Qysh më po thu me rrajtë me babën, a? Po be. Ja, kollar, mos më me rrajt babën, s'di me rrajtë me. Ani, a din qa? Manipuloje. Manipuloje. You are the best manipulator. Ti që të punë e bon mas miri. Ha? Manipulimi. Edhe bomi best friends. Ta mon e ki. Apo? Po. Qështu kena me fol pis, po, pis. Best friends jam, a? E manipuloj me babën. E jo, jo, jo knej se fëmijë shko. Po, po. Hajde. E e manipuloj me babën. Fort të vonu, bra. Po tu na po na bin polici në burr. Që polici? Polici halal, po na bin zjarrfiksat se. Që së një shëna mor vesh. Shefa, a e një lodhë? Që paret? Bashkë i kina bo qëta. Po po që sho. Veç po besoj tive veç mos jeni kur me një grup hajt. Shef, shef e tjetër, mas e soson në misionin a pan me shku. Ku me shku? Ku me shku, a? Ku me shku? E se t'jem ropa ndrou, shpejt. Kena punë zonte. Ec, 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 ec. Kam ndru veç, a bën ta pi një qaj Albit Miqeli, së i pak se jam tha, fyty. Pije që unë ta pi bulla mbar. Hajt. Deri shef. Çu e, çu. Atë sa s'kem vakt, hajde. E sa, sa, Shumë i mirë qaj shef. Ojshe, e di që ti paret i ke pru, po nice, hajt. Normal. Mërget, ti e ki pushim sot, Luq. Kalson këtë më këtu. Ma arsim tonë, pak, Qa? ta ka zhvit grepin, po? Shko, am grepe, a i shti të gishta pak mjekra, bot kimet në kvalitet, qa për di. Po, dhe sot unë kime kam, e kam Po ti ki, po ti që ku jetë, është mi i kthis aty me, me ta shti dorën. Po, në desh. mojën me që kjo dhëndër me zërka me të shti, po Ai, nejse. Ja, vejden ajo mund e veta. Po, por ti ka dhe sheko, bre, dhe Jo, i ka të bëj për zhët. E ku. Pa, pa. Qëre kullerën. Hajde kuller. Që i pas kam bërë mire, të. Qe babo paret. Iden se kini fat dajaki ka hongër kulleri për shtë para, a? Iden se kini. Thanks, thanks veç. S'po e kallzon ve, po e kallzon veç njënën anë të medaljes, po i kallzon të dy anët e medaljes. Për një me babo e kom fytyrën qështu. Veç s'ja ke po grushtat atyre. Krejt gjak, babo, krejt gjak. Qysh ke tu ma mshu, veç e kom kap dorën, bim, kuj don mi mshu ti me dorë, bre. Bip, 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 bim, bim, me krys mujti me duru e heki dorën se i dhem ke dhe ja teri, babo. Po, po, e pas ke mirë, krejt, po e lëshove dorën fort, e dorën e ronë o burë. Sa, sa Thanks. Pa, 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 qfar kafke të forta, bravo, Allah. Thanks. Hajtash, hajtash më ropa ndronu se kena punë sonte, hajde. Unë e gati jam. E në kofsh gati me rebëthën me veti edhe es me gjithë to, hajde. E qëtë punë unë e bëj mas Po miri. të bre, hec mu. Eca, eca. Okej. Qyre, smuja nuk o veqërat. Jo ti. Sa qfar karceli. Ka e gati, varësim dorë. A jam gati, gjithë. Ti? Pa që të vallojnë e thonë. A i pi me dhe qaj. Po po në tetë me? Po floka i dol ty be. Hajde se qaj me kombi të shtëpia. Po më pëlqen. Me kome. E gjuj larg. Ya lo sabes. Yo soy vago, ahora lo sabes. Volví por más, nunca me paro. Yo soy vago, conoce el qe tash. riesgo. Voy por el dinero. Prit, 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 kishe, kishe porina, kishe porina, kishe kurgjë, kishe kurgjë, okej. Mos e req, mos e req, mos e req. Mirë, mos e req, kisha bëne. Hajde, hajde. Ej, Ngoni, sa është edhe pak vjen një kombi. Mrena e do kësaj elektronika, telefona dhe një 50 mishe. Këtë komplet kumbin ke me marrë në baba? Jo, ti e merr veç gumën rezerv. Majmon, majmon. Mos më dëshpëroni se shpirtin një ka një ja u marr krejt. Ja, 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 shef, ja, na keni ushtru, nuk dështojmë. Ja, Ngo, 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 ngo. Ploni o ky si të shë kumbin që po vjen. Veç moskën, moskën, jo. Okej. Veç ti moskën. Okej. Dirë ndali. Na, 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 na. Si të nolet. Ti shpion ne. Ti panik ne, nga kia panik. To, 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 to. Deri së ti. Kam vetë rishtu. Shka ka ti bo, shef, oh, oh, shef. Bravo. Po tu të me pak e thonë, s'po di shka me bo, di shka me s'po tu të. O, hajvan, Se hajvan. po të veroj, da. Unë e kom vesh pampersa. Aj, What the fuck? Me pampersa, me pampersa. Ti, Po, po, ma e shon legeni o babo, prostata e këto sene. Boll bre, boll, boll mu. Erdh, erdh, erdh. Pozicionono, pozicionono. Çau tash me bo, babo, çau tash se harrova. Unë? Okej, wish me luck. Wish me luck, okej. Hey, stop, stop, stop. Conoces el riesgo, voy por el dinero, siempre primero. Pa, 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 pavo, pavo, pavo. Todo el mundo ya lo sabe. Pavo, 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 pavo. No miro atrás, solo para arriba. Pavo, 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 pavo. Todo cambió desde mi salida. Pavo, pavo. Luces prendidas, sigo tranquilo. Pavo, pavo. Cuando aparezco, sienten el ruido. Pa, pa, pa. Yo, yo soy pavo, pavo, pavo. Ahora lo sabes. Volví por más. Nunca me.